Që nga e djela, qytetarët e Fushë-Kosovës kanë një shqetësim. Halli i tyre është mungesa ujit tash e 5 dit. E për këtë shkak po hasi në vështirësi në çdo aspekt. Madje përveç blerjes ata thonë se po detyrohen të shkojnë në fshat për nevojat e tjera si pasojë mungesës së ujit. Per ujë më e vështirë nuk di çysh më. Marënëm. Edhe jetojnë ana te Ulpiona Eliza që janë. Ato rrash pe dillës na kësham na kur ujë nuk kena pas. As si pik. Nuk di çka është puna, nuk di çka janë të bë. Banesat për pjeti grohen e te poshtë nuk i nreqin senet. Për me na orë neve ujë, pa ujë s'ujna me jetu. Në rrëmëmene për ka tonë jena të shku të marë për me prunë në sheher. Ujë, të me rizotit. Bili si do mas për banjo, katastrofë. Mirë po me problem ungesën e ujë të shojnë të pastrimi. Unë e blejë gjithë me pi, unë e blejë nesë. Ska lidhe po është puna për pastris blejët, pasër ti. Qysh më nërëzhamu sëtë, mu pastruhe, të ashtë kërëm ka një vogël atëherë, nuk është një e tjeta. Qysh më pastruhe, qysh ku me vluhi, qysh me përdor. E të njëjtin hall shihet aketë edhe një banor i Prishtinës. Me ujë që dy muaj ditë unë vetë jam të blerë në Prishtinë se si japin sqarime, a u krye, a u pastru ujë, a u shtipishëm, a së shtipishëm. Edhe që dy muaj ditë unë jam të blerë. Ndërkaq nga kompania rajonale ujësillësit Prishtina, thonë se kjo po ndodh si pasojë turbullirës në liçenin e Ujmanit. Ju njoftojmë se pas ngritjes së turbullirës në liçenin e Ujmanit, jemi të detyruar të fillojmë reduktimet e ujit për Fushë-Kosovën. Reduktimet do të jenë nga ora 10 deri në ora 16 dhe nga ora 23 deri në ora 5. Sipas tyre me mungesë të ujit po përballen edhe Drenasi, Obiliqi dhe disa fshatra të Podujevës.